qenë kujdesi ambasadorëve. Emrimi i Ramiz Kelmendit si zëvendës kryeministri i Kosovës ditën më parë ka krijuar hapësirën e një deputeti të ri nga Partia Demokratike e Kosovës. E sipas listave të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, i bie që të jetë anesteziologu Nehat Baftiu. Sipas rregullores së 112 të KQZ-s, kandidati i parë me më së shumti vota i asaj partie dhe i gjinisë njëjtë me kandidatin e larguar ose kandidatën duhet të zëvendësohet. Nga kandidati i lidhshëm në radhë të njëjtës gjini i cili ka fituar numrin më të madh të votave të listës së riorganizuar të kandidatëve të subjektit politik në emër të cilën ngaroi ajtari. Nëse nuk ka ndonjë kandidat tjetër të lidhshëm me gjeni të njëjtë nga listat e kandidatëve, nga kandidati radhës i cili ka fituar numrin më të lartë të votave në listën e kandidatëve. E në rastin e Kelmendit, Nehat Baftiu i bie që sipas rregullores që të jetë deputeti i radhës. Lidhur me këtë rast për Tribuna Channel lajmin e ka konfirmuar edhe sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Basri Musmurati përmes telefonit. Sipas listave i bie që të jetë Nehat Baftiu me 8807 vota. Një më shumë se kandidati tjetër. Lider me zëvendësimin e Kelmendit ditë më parë reagoi edhe Zafir Berisha nga Nisma, duke e quajtur se po i shtohet një votë më shumë çështjes së demarkacionit. Po këto lypet guxim.